Sezoni turistik tashmë ka nisur dhe Agjësia Kombëtare e Bregdetit dhe Tax Forca për Turizmin, që funksionon pranë prefekturës së Durrësit, nisën të hënën një aksion në plazhin e madh, me fokus lirimin e hapësirave publike të zëna nga privatët. Sepse plazhet publike po paksohen nga viti në vit, ka raste kur edhe ato zihen. I tillë ka qenë plazhi pranë urës së Dajlanit, ku përfaqësuesit e Tax Forcës liruan çadrat dhe shezlonët e vendosura në një plazh publik. Olsen Gripshi, koordinatori Tax Forcës, tha në një prononcim për mediat se aksioni lidhe me plazhet publike për t'i dhënë padyshim aksesin qytetarëve të turistit por dhe pushuesve. Dhe aksioni sotëm ka bërë pikërisht me plazhet publike, për t'i dhënë padyshim aksesin e duhur qytetarëve të Durrësit, por dhe gjithë pushuesve tuaj, dhe jemi këtu pikërisht për t'i dhënë zë, figurë dhe për të ndërgjegjësuar të gjithë këto bizneset private, të cilët në çdo vit deri diku e kanë kthyer në një lloj rutine për të zaptuar plazhet publike që në fakt i përkasin qytetarëve. Nga ana tjetër, kullat e vrojtimit, sipas tij, janë më mirë se një vit më parë, pasi ka pësuar përmirësime kjo problematik. Pa dyshim që ne kemi dalur nga një qëshori përsej përket task forces, me gjitha institucionet e përsëri, sepse task force-a përbëhet pikërisht nga këto institucione që kanë të bëjnë drejt për drejt me terrenin, dhe pa dyshim që kullat e vëritimit janë shumë më mirë se sa vitet e tjera, pra kemi një loj përmirësimi, sigurisht që nuk është e përsosur shërbimi i vrojtuesve të plazhit, por jemi këtu pikërisht për këtë. Në të kundër nuk do të ekzistonte Tax Force. Në fokusin e aksionit të Tax Force-s ka qenë dhe monitorimi i vendbazimeve të mjeteve lutruese, ku vlen të theksohet se çdo vit ka pasur raste kur këto mjete bëhen burim aksidentesh. Në të gjithë gjirin e Durrësit, nga ura e Dajlanit deri në Prohin e Agajit, janë miratuar me vendim të Këshillit Bashkiak 11 vendbazime. Ndërto, 6 janë funksional që janë dhe certifikuar për të ushtruar veprimtarinë e tyre me mjetet motorike për arktim. Aksioni i Tax Forces do të shtrihet për gjatë gjithë vijës bregdetare nga ura e Dajlanit deri tek Proi i Agajit dhe do të vijojë disa ditë.